Mjë gjasë për shëndajt e për gjithë qikua nga unë andi gjiu, mjë se vini në transmitim të drejt për drejt në report televizion, mjë se vini dhe mjë gjasën e sotëm në emisionin në shtypi ditës dhe ju. Në të kemë nësi që sparsë bashkët njemi me ti të kërësorë të gazetave për sot, që farë shkruat në gjithat për ditëshme që kam rritur në redaksi, sot temi ditë hënda dhe shënon 14 nëtorë për vitin 2022, edhe në pas dhe të komunikojnë për temën për protestën e shqiptarëve në Londër, por besoj dhe të diskutojmë edhe për protestën e opozitës për para kërë ministrisë. e ministrisë. Nisim pasur në shtypit me gazetën Panorama, duke pasur së pari zhvillimin kërësor në ekran dhe ndalemi tek kredit e buta. Kjo është qështë e që trajtohet si zhvillim kryesor. Kredit e buta është lista përfundimtare me 459 emrat fitues. Bashkje e Tiranës, 6 muaj ja e fat për të parashitur në bank për lëvrimin e shumës për të përcaktuar gabimet që ju s'kualifikojnë. Ata që janë të interesuar mund e gjenjë të zhvillim nga faqet 13 dhe në faqen 15. Trual të lirë, 800.000 m. katrorë, zbulojt plani i biznesit të portit të dursit, ende mister e emri i investitorit. Projekti 2 milion m. katrorë ndërtimi, dërtim, investitorit do të financojë vetëm 3.4% të shumës. Në këtë foto është edhe maketi i projektit për portin e rritë të dursit. Kalojmë në të tjera zhvillime, pasyruet e opozitës, Lumë qytetarësh në protestën e opozitës, dojqe vele unë gritën kundër varfëris korupcionit dhe emigracionit. Kreu partijës e lirisë i lirmeta, Shqipria o përket të rinve, Sali Berisha, treni ynë nuk ndalet, do të ketë, nuk do të ketë stabilitet pa vot të lirë. Në këtë fotësh nga protestë e opozitës pra zhvilluar të shtunën pas dite dhe deri në mbrëmje për para kërë ministrisë. Mediat angleze, The Times kritika Ramës, shoki Tony Blair fajson Brexitin për eksodin e emigrantëve. Në Berat, paga ishte e mirë zbardhen dhe ndërshmit e gravet kanabisit. 30 milion euro kontra e naftës dështon sistemi markimit dhe gjurmimit. Martirët e Shqipëris në radhët e uqëkës për në radhët e ushtëris të shlirimtaret Kosovës, por qësë janë vendosur në varezet e dëshmurve, kush janë 69 të rënët nga të gjitha qytetet e vendit. Edhe së fundi do t'jemi me Opinionet e ditës, janë dy shkrimi që të plodaj lezoni në brëndësi. Valbona Zeneli, për shumbull, shkruan Gjorgja Meloni, një partnere e besuash me Transatlantike. Nga Sabri Hamiti mund të lezoni, poezia e gjuhës Shqipe. Ishte gjithë shka nga zetën panorama, të gjithë gjë pasurën faqin e parë në nëmërin e kësaj të hëne. Në të në pas, gazetën panorama, për të vjuar me një tjetër të përdiqme, e radhës është gazeta tema, E, Ilir Meta e Sali Berisha janë në foton kërësore, për shumë i dhe shkrymi që është qëronë përveç të tjerave. A kanë vërtet strategi Berisha dhe Meta për rëzimin e ramës? Pra, kjo është pëtja. A kanë vërtet një strategi Berisha dhe Meta për rëzimin e ramës? Shtatori iku, tetori iku, nëntori po ikën. Fatos Lubonje i dëshpëruar, Rama nuk rëzohet me protesta pajësore, Uh, unë qenit të rrugës ja jap votën dhe ramës. Analisti fatos Ljubonjo shpreur se regjimi i ramës nuk rëzohet me protesta pajsore, komendet Ljubonjo i bëri e kësa komentoj protestin opozitës për balë kërë ministrisë. 30 vjetë më pas, pse po lërgojër masivisht shqiptarët nga Greqia, drejt Britanisë së madhe dhe Europës vërjore debatet e në Hoxhës në byro, kadri, ti bërë të kundur të në asaj që bisedova unë me Stalinin, pasi nga 7-8 këshiltarë, ti more 20 dhe i pritë me doar trokitje në Ministrinë e Branshme, është rubrika dosjerë që vjenë në faqet 10-11, është apësira e për diqmen nga zithën tema për këtë rubrikë. Fundi i një romance politike mes Britanisë dhe Shqipërisë, e gjeni faqet 4 5, por kjo është edhe pyjtë e që shtrohet. Rubrika për ditë shme në tena brënda familjes, muli analizon ku qaloj protesta. Konspiracion i trashi i lirë metës për shpopulimin me qëllim. Vjoj me opinionit e ditës, me bazë shkruan, fatos lubonja dhe adhurimi ti për 21 janarin. Ka një dëshpërim që u letëzojt në gjdo fjalë më bështetës vetë foltores, rrëth pa mundësis për të rëzuar për me protesta, nuk dipë se janë të dëshpëruar. Shkruan pra në dërë të tjera miro baze. Opinion radhës nga Kristo Mërtiri, të shtunën u shmalla me Lazgushin dhe Hafizeles Kovikun. Kështu ju përgjigja dy mishve të mitë vjetër, të cilët kanë 3 dekada që anojnë djaftas, por me dignitet e personalitet të patësënueshëm, kur pyetën e shprejhë në abinë, se përse nuk më panë gjikundi, edhe këtë opinion, për da kuptuar në fakt të të plot, mund të lezoni në faqen të të në brëndësi. Nga frokë qupi, prita të joj qenë se erda. Të dy, mbrëmje pas mbrëmjeje, sa në kodrën e djelit, a shë edhe në gjirin e lalëzit më në, në fund e gjetën simbolikën e protestës së madhe të datës 12 nëntorë. E gjitha, do të ishte si një zarf me politik e me urejtje, por që brënda do të kishte erotizm, dashurit e kodra e. Edhe opinioni i frokë qubit, pa tjetër, njëjtë si opinion i kristë në mërtiri dhe me mund të zëtë në brëndësi, por du të kuptuar e egzaksisht. Ne përfunduar nga zëtën tema në nëmërën e kësajtë, këto ishen gjitha zhvillim dhe pasjuruar në fashin e parë. E si të i kaloj me gazetën shqiptare, zhvillim kërësor në gazetën shqiptare vjen nga protesta e së shtunë, sëpse dje pra të djelen gazetat nuk dalin në botim, kështu që është një përmledhje zhvillimive të fundjavës. Mira në shesh kundër qeveris opozita, miting i jashtë zakonshëm. Berisha Meta, krah për krah në protest, Shqipria në rezik nga rama. Opozita proteston para Krye Ministrisë kundër korupcionit dhe rritjes së të shmimeve. Krye Partijës Demokratike, tsunami i liris i jehon në medjat e huaja. Për të shëqyruar këtë zhvillim edhe me foto, janë tre momente nga protesta e zhvilluar për atë të shtunën. Kalujmë dhe opinionet e ditës. Andi Bushati shkruan 12 nëntori stanjacioni i protestës. Nga u ledzama mund të lezoni shfryrja e fluskës së portit turistik të dursit. E duke mbetur të kë i njëti argument, porti i dursit projektohen 12.000 apartamente pas mërveshje sekrete, shiten me minimum 1.500 euro metri katërërë investigimi analize e shifrave nga Klodian Tomori. Projekti parashikon 2.1 miljard euro shpenzime, por kompanijet do të finansoj vetëm 160 milion euro. Operacionet bilansi policijës në një javë sekuestruam, një tonë kanabis dhe arrestuam 115 persona. Sera kanabisit në Berat, Gjukata Lëndëburg, një mbëdhjet arestuarit me styre, dy gra që rekrutuan 95 punëtoret. Lista katastra e legalizime të emrët e pronarve për tiranën, si të përfitohen ishtë për ndjekurit, lista e re me emrët e 1500 përfituesve, Homazhe në varezët e ushtarëve britanik, bashk për të nderuar të rënët në ceremoni diplomatët e shtetëve të bashkurat e Amerikës, Britanisë madhe i Gjermaniës, Prins Leka, Majko e Këllici, ambasador politikan dhe krerët fetar bashkojnë për të respektuar kujtimin e dëshmorve. Edhe së fundmi... Shpërtimin i qëndërët Stambolit, presidenti Begaj, dënojmë aktin i jemi pranë Turqisë, një një rëndë e registruarë didën e djeshme pranë Stambolt Turqisë. Me këto zhvillime përfundojmë edhe Gazetën Shqiptare. Dhe si më tejnë në këto mëndë nga Gazetën Shqiptare, kalojmë në, në, në Gazetën Dita, pari me zhvillimin kërësore edhe në këtët përdiqme, vjen nga lërët kolla, por e kemi në ekran me detaje. Tradhëtia ka emër, pra kjo është e o të shfar shkruan në lartë kolla, tradhëtia ka emër. Pra paskenat e një intrige të rëndë kundër shqiptarve, ku janë të përfshirë shërbimet ruse dhe Beogradi, kush është bashkëpuntori në Tiran i qiftit Marti del Ponte. Analizë shteruese e një beteje ishë po bënë Shqipria në përmjet Kryeministri të sajë pse është në kohën e për arsyeën në duhur, për njerëzit e dur shkruan ndër të tjera lart kola. Vendimi dhe reagimi i Rusia shpall non grata bashkëpunëtorin e gazetës Dita Janush Bugajski, në total bëhet fjalë për një listë me 200 shtetas. Liste të shmimeve fituesit e shorteo të djeshëm në Telebingo. Afatet dhe kriteret, aplikimet e masterit për trejnirët e përgatitjes fizike. Nga bedri islami, analiza e mitingut, njollat e gjakut dhe protesta e të shtunës si akti final kondër përëndimit. Edhe një zhvillin të fundit në pjesën e sivën nga zetën dita, vjen nga fatos tarifa. Shqipria në rezik, na ishin njëherë babushkatë nga në vjen në ose nga nuk në vjen në rëziku, pu si fron dhe rethi e viciozi krizeve që ka bërë shqiptarët të pasigur për të sotmen dhe për të ardhme në tyre pra shkruandër tjera Fatos Tarifa. Me këtë zhvillim, këtë analiz nga Fatos Tarifa, përfundojme edhe gazetën dita, edhe du të kalujme këto mente me njerë me panorama sport. Du të marim në gjitha zhvillime sportive ditës me futbolin në vënd dhe të në arenën e europiane, fundjave e fundit futbolistike, pra sepse nga kjo e djel nga një zëdëntori njësë edhe kupa e botës. Stërvitje me qekit kolela partizani feston në shtëpi. Shansi për, ka për të karpur kreon trenerit të kujshve, byllisi i egrë, por i jemi gati. Ta njësi me fitore në stadiumin e ri, blerjet duhen në një muaj para. Bede me me futbolin e vend dhe kampionatin shqiptarë, Barazim në klasike, spektakl pa afishe këzjare, vlaznia ndalë tiranën. Në këtë foto është një moment nga ndeshja vlaznia tiranë, është viluar ditën e djeshme në Selman Sturmasi, këtë ngru i qytetë, është në duel mbrojësit tiranës, behirat që edhe sërmusi vlaznis Aralica. Ndeshjet e gnatje eleksion lachit kuksi shpëton në fundë. Ja Jave 12 e kampionatit shqiptar, djenë lojtër këto sfida, Vlasnia Tirana 0-0, Kastrioti Kuksi 1-1, Egnatja Laci 2-0 për Egnatja, në sot luhen Teuta Erzeni në 13 dhe Partizani Bylisi në 16-0-0. Kategorie par, flamurtari nuk falë, Dinamo likuidon besën. Këto në rezultatet në kategorinë e parë, Turbina Oriku 2-1, Bersa Dinamo 0-2, Lush një Turbuni 0-1, Apollonia Tomori 0-1, Dje Flamurtari Burelli 1-0, ndërësa sot luhen Korabi Skëndërbeu dhe Luzi 2008, Beslidja. Ereja shpal listën me Italine dua 3-3, Treniri mergurishtën, hadrojnë dhe bitrin nga superiorja, dilema për disa titular. Në kategorinë e dytë mërshon po gradetë si bindin Elbasani dhe luftëtari. Në dy ekipe me emër mërë pra për Elbasani dhe luftëtari që militojnë në inferi ligat inferiore në kategorinë e dytë. Bomba e Ronaldos të United më të rrëthuan në cërë kryset me djajtë. Seria A, Pjoli në zimë, Milan një ngushëlon me fitore ekstreme mundin lacion, Juve vje e treta, alegri, s'keni par gjë akoma. Inter, Gjeko do pjetë pra dy golësh dhe thumbon, u nuk luaj për para. Prag botrori, Gjermania ka petek musjala, Mateus deklaron është mesi ri pra për futbolistin e Bayern Muni. Ishte gjithë shka dhe në panorama sport dhe kjo është gjithë pasirë është sot, me të bitë për ditën e sotme, numërë kësajtë në për datën 14 në torë të vitit 2022.